Do të flasim tani për një rast që besoj të gjithë ju që jeni duke na ndjekur u ka zënë syri diku. Emrin e Angela Noçkës, e cila është një studente akademisë e Universitetit të Arkitekturës, e degës së arkitekturës, dhe në fakt është një vajzë e cila është duke luftuar sot me një sëmundje shumë të vështirë. Po pse e njohim ne Angelën? Sepse prej disa kohësh miqtë e saj më të ngushtë, familjarët e saj kanë nisur një fushat shumë të gjerë që sot po themi ka pushtuar gjithë rrjetet sociale dhe mediat në përgjithësi për të ndihmuar Angelën me fonde, duke mbledhur fonde në mënyrë që ajo të ketë mundësi të përballojë një operacion që duket se do të kushtojë shumë, diku te 200.000 euro, dhe sigurisht që familja e Angelës nuk i ka këto para, nuk i siguron këto para. Në mungesë të këtyre parave, sigurisht që shërimi i saj apo lufta me sëmundjen do të ishte edhe më e vështirë. Prandaj unë i kam ftuar sot në studio tre nga shokët e saj më të ngushtë, që me thënë të drejtën kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Ata janë këtu me mua dhe i prezantoj më njëherë. Është Elona Rama. Mirë se erdhe Elona, Fation Andoni, mirë se erdhe Fation dhe Ermis Kosti, mirë se erdhe Ermis. Ndërkohë, dua t'i pyes tre shokët e Angelës, si nisi e gjithë kjo histori? Kur e mësuan ata që shoqja e tyre kishte nevojë për ta, kishte një sëmundje e cila me sa duket do ta vendoste atë në një betejë të vështirë, siç është ajo që ka nisur Angela në këtë moment. Angela ndodhet në Hungari, në mos gaboj sot ajo do të ketë një seancë kimioterapie, në informacionin që un kam, dhe sigurisht operacioni për cilin do të duheshin 200.000 eurot, ende nuk është planifikuar se kur do tjetë. Si filloj kjo histori? Kur jeni takuar për herë të fundit me Angelën? Faleminderit që u bëtë pjesë në timës tonë. Nisi çdo gjë që një grip i zakonshëm. Nuk e mendonim që do bëj kaj serioze. Angela kishte probleme të virozës që kaluam gjithë, grip, marje fryme. Një ditë vendosën shpis vetë që të bëni disa analiza, sepse nuk po duke gjëndja mirë, nuk po rikuperohi trupi Angelës si që duhej. Mbas marrjes së përgjithshme së analizave, mjekët i thanë që duhet urgjentisht të shtrohej në sanatorium sepse kishte ujë në mushkëri dhe i kishte prekur dhe një pjesë të zemrës. Normalisht menduam do rregullohet, do marrim ikimet e duhura, por mjekët për të qenë konkretisht të saktë se çfarë rangji ka, vendosën të bënin një grafi. Në grafi i dolën disa hematoma komplet në pjesën e kraharore dhe këtu ishte dyshimi i parë që filluan për sëmundjen që quhet limfoblastik limfoma. Për të qenë brenda, i morën një pjesë nga hematoma që kishte biopsin. Për biopsin, e cila u bë këtu. Nuk kishim akoma një shpresë që dhe mund të mos ishte fiks përgjigja që doli, por për të qenë më konkret, Angel nisëm urgjentisht në Budapest, të mërkurën u bë gjithë biopsia, përgjigja analizave, dhe të shtunën Angel u nisë urgjentisht për Budapest. Andej me marrën e analizave, me bërën e biopsis, doli konkretisht çfarë nga se Angel vuan, limfoblastik limfoma që quhet sëmundja e Angelit. Keni lexuar për të? Keni pyetur çfarë është, çfarë lloj simptomash ka, si e ka vijushmërinë? Është pak a shumë leucemi akute. Jemi munduar të informohemi, por dhe po të duam ne nuk jemi student fushës mjekësisë dhe një përgjithshme. Simptomat Angji përveç këputjes nuk kishte asnjë lloj simptome tjetër që ne të dyshonin për këtë lloj kanceri. Dhe me sa kuptuan predispozon moshën tonë, do me thënë 20, 25 dhe 60 e lartë, nuk e dinim, dhe lojë së mundjes hynë në 2% më të rallë, Hodgkin dhe non-Hodgkin, andë vuan nga non-Hodgkin. Prendaj dhe seancat edhe kushtojnë më shumë se sa një lojë kanceri tjetër. Po themi që është më i përhapur, më i zakonshëm, se sa kjo lojë së mundje që është diagnostikuar, Angela. Kështë më pak i përhapur, po, se që do lojë së mundje tjetër. Prendaj, ne nisëm këtë lloj gjëje. Gjithë kësaj kohe që Angela diagnostikohej, ju takoheshit me të? Po, e shkonim në spital, i kemi shkuar sa herë kishim mundësi. Zakonisht këta shkonin para dite që mos lindin asnjë moment që Angela ishte vetëm, sepse ka pas shumë nevojë. Dy javë brenda në një dhomë të mbyllur filloi të kishte ato problemet. Pesimist. Por që nuk e kemi lënë asnjë moment vetëm, jemi munduar me të gjitha. Pastaj kur Angela shkoi andej, e menduam nismën. E kishim para menduar, morën parasysh të gjitha, por pa folur me të shtëpisë vet, me vllajën e vet, me familjen e vet dhe me Angjin, personalisht nuk do bënim absolutisht asgjë. Kur unë fola me Angjin, ishte momenti që mori vesh për sëmundjen, më tha erë nuk dua momentalisht të prononcohem dhe nuk dua që sëmundja ime të bëhet e madhe. Por si duket e kuptoj se çfarë lloj gjendje është, se sa shkon operacioni dhe donte s'donte do na lejonte që ne të bënim çfarë është e mundur për atë. Normalisht bashkë me grupin shoqëror, nisëm moment, gjëja e parë që bëm ishte hapja virale, me anë të Instagramit, kemi komunikuar shumë personazhe, e publikuam, dhe
Të them të drejtën, jemi shumë të habitur se sa e madhe u bë, sepse... E vërtet, në një kohë të shkurtër... Në më thëmë, ne brënda natës... Filluam që të postonim sëmundje në Anxhit në Instagram. Vetëm ju, në përmjet logarive tuaja, më pas filloj të përhapi edhe në përmjet të tjerve. Në përmjet shoqërisë tonë, edhe shumë e radhë, do më thëmë. Edhe deri sa u bë kaq e madhe. Njerëzit janë të habitur me punën e shkëlqyer që ju keni bërë. Ku ishte Chelsea i suksesit, që ju arritët një kohë të shkurtër të bënit një çështje kaq masive dhe kaq popullore? Është mbështetja nga të gjithë njerëzit. Mbështetja nga shoqëria jonë dhe nga të gjithë njerëzit e tjerë që na kanë ndihmuar, që kanë vështirë që të bindnit apo të afroheshit me personazhe të famshëm. Ka pafundësisht personazhe të famshëm të cilët janë bërë pjesë e kësaj nisme për mbledhur fonde për Angelën. Si keni kontaktuar ata? Si keni mbritur deri tek ata? Ne, domethënë, duke nëpërmjet shoqërisë sonë, shoqëri pas shoqërie, kemi pyetur, kemi gjetë kontaktet dhe më pas ata, edhe unë jam munduar që të lidhem, por nuk jam lidhë dot. Kështu që nëpërmjet shoqërisë ne kemi bërë që edhe njerëzit të në mbështesin për këtë gjë. Unë shoh edhe në një pjesë të portaleve, në një pjesë të medjave që janë online, që ajo është tashmë një çështje, një histori që të shfaqet në momentin e parë që ti mundohesh të klikosh diçka të tillë. Ka rezultuar në mbledhje fondesh përveç shpërndarjes? A kanë filluar njerëzit të dhurojnë? Po të bëjmë një krahasim? Jo. Domethënë më shumë është bërë virale se sa në fakt jam mbledhur. Nuk është e njëjta gjë edhe në vlerë monetare. Është shumë e madhe, kështu që për një periudhë të shkurtër është e vështirë që ti mbledhësh. Sa para jam mbledhur deri tani? Për të qenë brenda gati 47.000 euro. Dhe ajo që ne nuk i falenderojmë të gjithë nga shpirti për çfarë do lloj ndikmese. 47.000 euro në një kohë kaq shkurtër nuk është pak. Shumë të shkurtër dhe vërtet nuk e prisnim, por ajo që ne posunojmë është që mos kemi kaq shumë zhurmë për fakte. Sepse na duhet akoma shumë më shumë, kemi akoma shumë punë përpara për të bërë që Anxhit t'i mundsojmë. Sepse do shumë gjithmonë nëse është e mundur. Kanë duruar shumë njerëz nga pak apo disa njerëz nga shumë para? Nuk e dim saktësisht, po besoj shumë njerëz nga pak. Shumë njerëz nga pak. Studentët ka qenë një lloj përkraje e paparë. Në kuti në çdo shkollë dhe që të gjithë domethënë janë treguar të gatshëm, ai sa kanë pas mundësi dhe kanë dhën atë kontributin e tyre. Njerëzit e thjeshtë kanë kontribuar që të gjithë. Që edhe nuk e njohin financën dhe kanë lexuar se çfarë sëmundje ka dhe të gjithë kanë kontribuar kush ka pas mundësi. Sa do ta vazhdoni këtë histori? Dersa të jetë mundur që Anxhit ja dalë dhe që ta dim që... A keni vënë ndonjë objektiv në një pikë synim, keni kërkuar të takoni dikë, nuk e di, ndoshta Ministrinë e Shëndetësisë apo njerëz që mbase me një donacion mund ta ngrenë shumë vlerën e parave që ju doni të mblidhni? Kemi kontaktuar, tek Ministria e Shëndetësisë nuk e di sa do na jepet mundësia, i bëj thirrje, neve kemi synuar deri tani njerëzit e thjeshtë që na kanë të ndihmën, thirrje do i bëja institucioneve më të mëdhaja, bizneseve që kanë mundësi, për një lloj shume që sa ti lindi në zemër, por piksynimi jonë është që po, të flasim me njerëz të tjerë, të gjejmë mënyrë kontakti, sepse rastet të tilla janë të shumta dhe neve nuk besoj se do na takonte njëri personalisht pa i treguar të pak në preventivin, se ku anxhi ndodhet, cila është diagnoza, duhet të jemi shumë korrekt për atë që po bëjmë. Dhe prandaj nuk po hedhim hapa pa i mirë menduar tek njerëzit, por po do të synojmë. Flisni ndërkohë me Angelën? Gjithkohë që ajo është në spital lungari? Çdo ditë. Flisni çdo ditë. Si është gjendja e saj? Ajo është, domethënë, e ka marrë me optimizëm, ka parë se çfarë po bën gjithë shoqëria, domethënë, eventet që po bëjmë. Edhe domethënë është sa herë marrim që është e ka marrë shumë optimizëm, domethënë. Gjithë këtë. Besoj dhe ajo është e hapitur nga puna e jashtëzakonshme që ju të gjithë keni bërë në një kohë shumë të shkurtër për të ndihmuar Angelën, që është shoqja atyre e ngushtë, po tashmë besoj është një njeri i njohur edhe shoqja e të gjithë atyre që mbase edhe nuk e kanë takuar ndonjëherë. Gjithsesi, për të mësuar pak më tepër rreth situatës konkrete në spital në Ungari, aty ku Angela ndodhet prej disa ditësh, un kam në lidhje në Skype vllajën e saj, Roberti. Robert, më dëgjon? Të dëgjoj, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe pas ditën Top Channel. Më thuaj shkurtimisht çfarë po ndodh aty? Në çfarë të betejës së madhe, edhe betejës të rëndësishme për jetën e motrës tuaj jeni ju në këto momente? Ky është vetëm fillimi, pasi trajtimi i sëmundjes është i gjatë, është të paktën 6 mujore. Ka nevojë për
terapi, kimioterapi të gjatë dhe pastaj përfundon me transplantin e qelizave. Mm-hmm. Kështu që është thjesht fillimi. Kur flitet për operacion, për një operacion që do të kushtojë 200.000 euro, e për këtë fushat, për mbledhjen e këtyre 200.000 eurove po flasim edhe neve sot në studio. Çfarë operacioni kanë parashikuar mjekët? Me sa kam kuptuar unë, operacioni është, më shumë se operacion është transplanti i qelizave. Me sa kuptoj, motra ka një mutacion të qelizave që shkaktojnë qeliza kancerogjene. Mm-hmm. Dhe duhet të ndryshojnë gjithë qelizat duke filluar me sistemin unë. Por nga ana teknike, nuk di të të shpjegoj më shumë. E kuptoj, gjithsesi unë besoj që mjekët aty kanë dhënë shpresa edhe kanë dhënë shpresa të mira për çfarë do të ndodhi me shëndetin e Angelës pas këtij transplanti, apo jo? Shpresat janë të mëdha, prandaj dhe lufta në familjarët e shoqërisë është aq e madhe, por mos të ngelur mund të jetë financiare për të vazhduar me të. E kuptoj, Angela është mirë ndërkohë, është e fortë, shokët e saj më thanë që ajo e ka marrë me optimizëm gjithë këtë betejë, sepse në fund të fundit asaj do t'i duhet të jetë e fortë për t'i shkuar deri në fund. Optimizmi është një gjë shumë e rëndësishme që këshillohet edhe mjekët, dhe duhet të them që me çka shohim që këtej, që ka pëndonë në Tiranë, dhe qasë sensibilizimi ka marrë shoqëria shqiptare, dhe Angji është një masë shumë me knaqë dhe shumë optimisë, dhe është shumë e rëndësishme, dhe më duhet të falenderoj të gjithë për këtë gjë. Robert, unë të falenderoj shumë, uroj realisht shërim të shpejtë të Angjelës, edhe uroj që ti mblidhni ato 200.000 euro që duhen për operacionin që në një farë mënyrë do të jepte asaj një shtys shumë të madhe drejt jetës, edhe do të bënte atë të fitonte një nga betejat me të cilat duhet të përballet në këtë periudhë. Të falenderoj shumë edhe unë do të vazhdoj të flas me shokët e Angjelës. Pse jo për të ndihmuar edhe ne sadopak në të gjithë këtë fushat mbledhje fondesh për Angjelën. Shumë faleminderit. Dhe shumë faleminderit të gjithëve. Shërim të shpejtë, shërim të shpejtë, Robert. Edhe 150.000 euro pak a shumë. Edhe nuk është një punë e thjeshtë. Unë di që këtë fundjavë në disa nga lokalet e kryeqytetit do zhvillohen organizime me qëllim mbledhjen e fondeve për Angjelën. Çfarë janë këto? Dhe si mund të kontribuojnë ata që do të jenë pjesë e këtyre lokaleve gjatë fundjavës? Momentalisht jemi marrë me shpërndarjen e kutive nëpër lokalet më me emër në blok. Mm-hmm. Në lokalet që ne shohim që mbushen me njerëz. Në nuk na e kanë kursyer ndihmën, por akoma nuk kemi shkuar dhe të flasim si do vazhdojmë. I kemi lënë pak a shumë për 2 javët në vazhdim, duam t'i lëm akoma aty kutit. Për eventet e mëdhaja, sot bëhej, përveç eventit që u bodje, tek Akademia Arteve, mm-hmm. që rezultoi shumë me sukses dhe ne jemi të kënaqur, përveç faktit që erdhën njerëz, kishte shumë dashuri dhe shumë pozitivitet, dhe i falenderoj që gjithë, sepse dhe ne kemi nevojë për pozitivitet nga të tjerët. Të motivohemi, kemi vërtet nevojë. Çfarë ndodhi te Akademia Arteve? Sa njerëz erdhën? Çfarë mesazhe shpërndatet? Çfarë feedback u morët? Shifrën e saktë nuk e di. Ishin rreth 400 deri në 500 veta. Ishin 400-500 veta. Po. Ne kishim rezervuar sallën për 600 veta, por që domethënë nuk e prisnim që të vinin aq shumë njerëz. Ishte një fluks shumë i madh me njerëz edhe kishim ftuar domethën nga shkolla e arkitekturës, njerëz që përveç arkitekturës merren edhe me muzikë, aktrim, edhe bëm një shfaqje rreth 1 orë, 1 orë e gjysmë. Ata performuan për të mbledhur fonde. Po. Jo optimista për si do të shkojë mbledhja e fondeve deri në fund. Patjetër që po. Jam shumë e sigurt që shoqëria shqiptare është pak humane në këtë pjesë. Dhe jo vetëm për Angjin, po edhe për njerëzit që janë të smurë dhe janë në nevojë, duhet në këtë rast të mblidhemi dhe të bashkohemi për një kauzë të tillë. Është shumë e rëndësishme. Besoj se përderisa është bërë kaq shumë buj, do barazohet me vlerën që duhet të mbledhim për Angjin. Me gjithë zhurma e madhe që është bërë, besoj do të përkthehet në mënyrë të drejtë për drejtë në vlerë monetare. Ju ndërkohë keni lënë gjitha angazhimet tuaja gjatë kësaj periudhe, merreni vetëm me këtë punë? Si ja dini? Të jemi sinqert, po. I kam lënë pas dore jo, por shumicën më të madhe, pjesën më të madhe të kohës time ja kushtoi me Angjelës, po. Me njëri tjetër. Keni ngritur një ekip të vërtet punë. Është bërë si një lloj ping-pongu e quaj unë, sepse kur unë nuk mundem, janë gjithmonë të tjerët që munden. Dhe kjo është e mira e këtij bashkimi që ne po bëjmë. Jemi gjithmonë që dhe nëse unë në një moment nuk kam mundësi, kanë të tjerët, nëse unë ndiem keq, është gjithmonë dikush që thotë një fjalë të mirë që ne do ja dalim. Kështu që deri tani Ka rezultuar i suksesshëm organizimi. Jeni vetëm ju të tre, sa i madh është grupi? Jo.
grupi, unë do thoja një Shqipëri e tërë. Jo, përveç atyre që kanë kontribuar. Ne jemi... Miq të ngushtë që po organizojnë fushatën. Miq të ngushtë, jemi ne që jemi 10 veta. Është një ekip tjetër që na ka ndihmuar në shpërndarjen e kutive, që atyre ja dim shumë faleminderit. Janë dhe ata pjesë të studentëve të arkitekturës? Jo, jo, jo. Miq të ngushtë. Miq të ngushtë. Miq të ngushtë. Çfarë do ndodhë javës tjetër? Keni bërë një strategji? Javës tjetër... Të shtunë kemi një... Këtë të shtunë kemi një ekspozit. Një ekspozit që e ka organizuar për sëri student të fakultetit tonë. Që... Do virë po me piktura, me... Me punimet e tyre që po... Gjitha të ardhurat të... Të kalojnë për Angjin. Do ma përshkruani pak si ka qenë jeta juaj për para se të ndodhte gjitha kjo? Edhe kam fjalën për jetën tuaj në grup, për shoqërinë, për mënyrën si e kalonit kohën, për pasionet, për fshi dhe Angjelën këtu. Fakt, po, jam unë më e vjetra këtu. Aha, ti je më e vjetra. Si shoqe. Pastaj jam unë. Kam 8 vite si shoqe, kam pas 9 vjeçare, në 1 maj, më pas në gjimnaz që qelluam në të njëjtën klasë, në Ismail Qemali. Pastaj Secila vazhdoi unë për ekonomik, Angji për arkitekturë dhe mbajtëm kontaktet jashtëzakonisht, po unë e njoh dhe është me vërtet tip shumë pozitiv, motivon njerëzit, është me një sens humori të paparë, kështu që normal që do ketë një shoqëri kaq të madhe, sepse vetë ajo të sjell atë pozitivitetin. Është Angela shkak që ka një rrjet kaq të madh shoqërie dhe që njerëzit e duan kaq shumë ata që janë afër saj. Çfarë hobish ka Angela? Këndon shumë mirë. Si e kaloni ju kohën e lirë përveç pjesës shkollës arkitekturës? Kemi qenë një shoqëri që gjenim kur ishim gjatë kohës që ishim të qetë, që ishim të qetë nga ana mendore, kemi qenë një shoqëri që bëheshim gjithmonë bashkë. Domethënë, dhe nëse Anxhi ka pas Elonën që është rritur në mënyrë tjetër, po që shoqëri tjetër, gjithmonë jemi mbledhur të gjithë së bashku. Okej, okay, kemi pasur si mosha jon, çfarë mund të bëjnë? Dilnim, bashkoheshim, pushimet i kalonim bashkë. Gjenim gjithmonë një mënyrë për të argëtuar. Pa që në nevojshme të dilim si të tjerëve dhe nëse ishim vetëm ne. Por që unë shpresoj dhe mendoj se po i shpërblehet Angjit, pak të gjitha jo energji pozitive që ka dhe në grupin shoqëror. Gjithmonë thoshte që paqe dhe dashuri e kishte të vetën dhe mendoj se të gjithë njerëzit po ja kthejnë brapsha. Beson që do ja dalë Angela, beson që do ja dilni juve, ti mblidhni ato para për operacionin. Shpres, që në fillim që kur e pash u bë kaq bujë madhe, kisha shpresë dhe vazhdoj të kam shpresë, që do ja dalë. Do t'i thuash diçka, unë jam shumë e sigurt që ajo mbasi të mbaroj seancën e kimioterapisë, do ta shohi këtë material në mos drejt për drejt, mbase në YouTube të nesërmen kur të transmetohet. Do t'i thuash diçka? Elona? Nuk e di, dua vetëm të them që ti jetë me vërtet shumë pozitive. Gjithë kohë, sepse pjesë monetarit na e lëj ne, ajo vetëm duhet të... Rije qeta, Angela, sepse shumë do t'i mbledhi legët. Edhe duhet tjetë, sepse zdo e bëj vetëm për vete, duhet bëj për gjithë këtë grup të masë shoqëror, familjen e vetë, Robertin. Kështu që ka shumë njërës që duan shumë, dhe kjo është një nga motivimet më të mëdhaj që një njëri mund të ketë. Jeta shumë e bukur. A që duhet të kontribojnë, do të thuash diçka? Do i lutesha që me sa kanë mundësi që ta shikojnë këtë rast edhe të kontribuojnë më sa kanë mundësi për që Anxhi të rikthehet përsëri tek shoqëria jonë. Edhe në jetën e saj aktive si çdo i ri tjetër në moshën e saj, si të kontribuojnë njerëzit? Vetëm nëpërmjet kutive që ju keni shpërndar pothuajse në të gjithë kryeqytetin apo edhe mënyra të tjera? Ka edhe llogari bankare. Neve jemi munduar, më fal. Po, patjetër. Jemi munduar që mos ta siç është posteri që shfaqet, jemi munduar që të bëjmë një aktivitet që quhet Do It For Her dhe shpëton një jetë. Dhe nuk e kemi bërë vetëm sepse është Anxhi, por do ta bëjmë për çdo siç e tha dhe Elona. Çdo që mund të jetë po, në vendin e Anxhit. Një kafe mund ta kursejmë, jepja, t'ia japim dikujt që ka nevojë. Të gjithë kemi mundësi të kontribuojmë sepse bamirësia nuk të varfëron, nuk e thon kot. Por ka një faqe ku mund të merrni të gjitha informacionet në Facebook. Facebook është faqja aktuale që quhet Po Duhet For Her. Tek posteri janë publikuar llogaritë bankare. Është dhe Shqipërisë në Raiffeisen edhe në kutit më shumë kemi vend për arsye se ka njerëz që edhe më kanë pyetur se kemi llogari bankare ku mund të hedhim lekë dhe prandaj kemi vende kuti gati për ata që duan të hedhin kontributet e tyre mbase jo në duke
shfrytzuar sistemin, po themi. Gjithsesi, unë besoj që është shumë e qartë, pak a shumë çfarë kanë bërë këta të rinj, çfarë do të bëjnë këta të rinj, të shumë e qartë situata në të cilën Angela ndodhet. Prandaj, edhe ne, brenda kësaj hapësire që kishim rezervuar në pas ditën Top Channel, nuk na mbetet gjë tjetër përveç se t'ju themi të gjithëve, bëheni për të, bëheni për Angelën dhe gjithmonë për çdo që do të jetë në vendin e saj, sepse të gjithë një ditë mund të kemi nevojë për pjesën tjetër. Angela është një vajzë e re, realisht do të jetojë dhe mirë do të ishte që ajo ta fitonte këtë betejë. Ne kemi mundësi që ta ndihmojmë në këtë situatë. Prandaj bëhuni pjesë e kësaj fushate. Do it for her. Është edhe shumë interesante të bësh bashkë me kaq shumë të rinj për një qëllim që në fakt është shoqja e tyre ngushtë dhe jeta e saj. Faleminderit të gjithëve që na ndoqët. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur jo vetëm sot në program, por gjatë gjithë javës dhe mos harroni që do të takohemi të hënën bashkë. Ju uroj të kaloni një fundjavë të këndshme, pse jo gjatë fundjavës të bëheni pjesë e këtyre aktiviteteve që në qendër kanë ndihmën për Angelën, ndihmën për këtë vajzë të re e cila sot u bë pjesë edhe programit pas ditën Top Channel. Mirupafshim. Përshëndetje të gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.